lirë Berisha. Jo, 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 standardi dy fishi drejtësisë më për klientët e tyre, për klientët e tyre, ushtarët e tyre. Tash mos ishte në akmarrje incineratori i Tiranës. Jo, më jo, se un kam nxjerr faturat, prandaj ka Bolino me ne. Është paguar nga incineratori i Tiranës. Është ky standardi i drejtësisë. Për ne që çojmë dokumenta, çojmë fakte, çojmë prova gjitha, s'ka përgjigje. Vijojnë mbeten dy dosje. Mbeten akuza, mbeten vepra penale pa autor. E kupton? Ideja që këto dy dosje të bëhen bashkë, se nëse provohet dosja e parë, i bie të bire e dyta. Rrim ke zoti Berisha? Se, jo, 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 në rregull. Rrim ke zoti Berisha? Ke akuzë ndaj zotit Maltezi nga Taulan Balla. E humbin në gjykatë Taulan Balla për shpifje dhe me këtë padi i hapi qeshen zotit Berisha. Ti pse pasuror? Pse bën? Jo, jo, për ti që partizani, ti pas për dorin rrugës. Për dorin rrugës, dorin rrugës. Ja, pse kemi regjistrim e qeshes? Pse bën sikur se këto dalim? Pse bën sikur se këto? Pse bën sikur nuk i tën Tiranë? Un po a kuptove çfarë thash? Janë dy dosje që citoi zoti Kolliçi. Më falni fal. Bushat. Dhe un po them, të dyja këto dosje janë të lidhura me njëra tjetrën. Po. Nëse dosja partizan në spak nuk është të lidhura. Nëse vërtetohet vjedhja, bie akuza e shpifjes. Prandaj thash ky është një lajm shumë i mirë patjetër dhe mjaftonte regjistrimi i qeshit që ka bërë spak për dosjen partizan është falsifikim i marrës një prone e cila ishte dëmshpërblyer. Në fakt, Taulan Balla kishte humbur në gjykat këtë padik, ishte dënuar për shpifje. Dhe që ta di zoti Vangjeli e fundit nuk të ndërpres Bushat, një veprim e timor vetëm kishte bërë spaku, një veprim vetëm e timor ke çështja. Ja ta them. Të zgjidhte, mund të flas për parimin. Vetëm, të flas për parimin. Të verifikonte vetëm kontratën dhe BKM-n, shef që kontrata e Bolinos ke noteri është e ndryshuar, BKM-ja është ndryshe, është falsifikuar kontrata. Ja po ja them unë sot kontratën e. Heroin vetë fëmijëve tan, po ja them unë që ta bëjnë këtë veprim e timor dhe ton gënjej unë, apo kjo që të mund është fakt. Ja ku fiton pa dinë. Ja ku ke ndeshjen. Ja ku ke ndeshjen. Ja ku ke ndeshjen. Po, faleminderit pas kanë bërë nder më. Ja ku ke ndeshjen. Gabon nder. Po prandaj për po të them ti atë gjë konsideron si dy standarde, un po të them ja ku e ke ndeshjen. Ai humbet rivën e debatit. Më tham që Lenci do ketë këmbë shumë nga gjithë. Bushat. Tani një gjë është fati personal i Berishës, që nuk mund ndahet se është dhe lideri i opozitës. Por një gjë tjetër është si sillet kjo drejtësi ndaj opozitës. Dhe për mua, unë kur e mendoj, më mirë Berisha trinte ndritare dhe ne të kishim një drejtësi që do na jepte garancitë minimale që në Shqipëri kush do tentoj të vjedhë vota, do kapet. Por ata mund ta lënë Berishën të bëj fushat. Natyrisht më mirë do e kishin ta kishin pa fushat dhe të izoluar. Mund ta lënë Berishën të bëj fushat. Por në qoftë se ata veprojnë si në zgjedhjet e fundit lokale apo si në zgjedhjet e 2021-shit, që mos ndëshkojnë asnjëri që vjedh vota, Berisha si ndritare, si në seli, pra do jetë i humbur. Pra, kush është thelbi i kritikës që unë kam për Spaku? Spaku është arbitri korruptuar. Nuk ka rëndësi i ka dhënë karton të kuq kapitenit të njërit ekip, apo i kanë nxjerr tre lojtar jashtë, apo ka dhënë penallti me hile. Problemi që është arbitri i korruptuar mban njërën anë dhe kjo duket katër ciprisht ke zgjedhjet. Pra, u bë buje madhe, u dosja e Suel Çelës, ja përgjimet, këta që kanë vjedhë vota, o vla, Suel Çela nuk diun që ka bërë një deputet vetin. Qose ka vjedh vota, i ka vjedh për t'i dhënë pushtetet i Ramës. Dhe në qose Spaku ne nuk në zbardh, e lët derket qyrbja, e lët derte Suel Çela, dhe makineria vjedhjes votës vazhdojnë pojnësoj, pak rëndësi ka për mua si qytetar, është Berisha ndritare apo është Berisha në seli. Pra, janë një grupi madh arsyesh që tregojnë që Spaku është arbitër që ka vënë bast për njërën palë. Dhe ky është problemi. Na njerë mund të cedojnë ke vula një organi drejtësis, njerë mund të bëjnë e cedim të vogël gjykata kushtetuese, njerë mund të bëjnë e lëshim Spaku. Por të gjitha këto bashk i shërbejnë një qëllimi Edi Ramës në pushtet. Kjo pra është që e thash, këto janë dy kolonat. Vjedhja e votës dhe e ka thënë vetë Rama dhe vjedhja e Shqipërisë për vjedhur votat. Çfarë ndodh rastin e parë? Me që kemi efikasitetin e Spakut,
efikasitetin dronesa. Po të marrë 2-3 raste që për mua janë eklatant. Denoncon Belin Kliç, para zgjedhjeve, kompaninë PSD në opinion. Deliron Velia, thot kjo është shpifje. Është kallëzuar, thot edhe, është hedhur në gjyq. Belin Kliç do të hedhë në gjyq për shpifje. Spaku pret, mbarojnë zgjedhjet, mbarojnë punë, sistemojnë lekët, ata çunat, dhe pastaj lajmërohen për para, thot të ikin që materiali është kompromentu se keni, zhduk në aplikacionin, një aplikacion veçantë që komunikonin me bashkis, që komunikonin me njëri tjetrin dhe pastaj shkojnë kapin peshit e vegjël. Iku rasti i parë, që kanë dalë këtu. U mor Tirana. Rasti i dytë metamorfoza. Dhe më fal, shkolla, të lutem se e kam me shumë merakët te ato përgjimet dhe materialet që janë sekuestruar nga Spaku, të gjitha aparatet telefonike. Spaku let na thot, a ka patur krime zgjedhore apo jo? Janë marrë telefonat, dalin të gjitha komunikimet. Po s'ka nevojë mëse. Dhe nuk del asnjë dhënë për publikun. Po nuk ka. Asnjë dhënë. Nuk ka. Se si janë ble vota, si janë dhënë lekët, si janë bërë gjitha. Ai thot që ministri ai tha, kompania nuk është e regjistruar, nuk mund marrë bonus. Ai thot do t'ja jap bonusin se ndo trapi, do t'i jap edhe lekët. Tani ajo është ashtu qartë, nuk këto, po ku ka shqiptar që nuk e di se ku shkonin lekët e PSD-s? Ku ka shqiptar që nuk e di që lekët ndahen me çatan për televizionin, për gazetar, për në për seksionet drejt Partisë Socialiste ku blien kundërshtarët me lekë 1-1 që i shkojnë bandave për t'i motivuar. Më thoni tendrat, ai pa të përgjime, kush i merrte tendrat e Bashkisë së Elbasanit, e të Peqinit dhe Trogozhinës? Që ku ka Spaku? Mendoj pra them pra që Spaku nuk niset nga interesi qytetar. Spaku niset nga të bëj pak punë që kur dalje e fund vitit bën një bilanc, ke statistikë. Ju kapën tosh, bën ca gjëra thotë. Dhe qëllimi i Spakut është mbajt në pushtet, këtë që ka gjithë pushtetin. Regjimin. Të morë rastin e se në të prejo Berindit 5-10. Mbaroj punë me Tirana. Metamorfoza ka qenë të paktën në janar. Që ka ndalë të gjitha përgjime dhe këto të ardhën nga Sky. Ku kishe prokuror, ku kishe drejtus lartë policis, ku kishe politikan që se kanë zjerë e mërët akoma që janë përfshirë, dhe kishe dhe bandat që a ishën ta bajrat e gjokët e kujdiunë. Kur veproj Spaku me ta? Mbaroj punë dhe Benet Becë në Shkodrë. Iku Shkodra me suksesi madhë, Shkodra kalaja e fundit, e Sali Berishës, të raja opozitës, e mori Rama Shkodrë. Op, ka Spaku, u lajmëru për para, një pjesë e madhe, hiku, ngelen, dy punojnës policie ka arrestuan edhe, plumë gjokë. Se plumë gjokë, ishte gjitha të biznesë. Ishte investitor strategjik, investitor strategjik nuk ikë. Rasti tretë, po të marrë, ka shumë, po të marrë Elbasanit, po të marrë Durrës. Që ka ndodhë në Durrës? Basi një bandë për vite me radhë, merte zgjedhjet në Durrës, një qytet që në 2005 ishte 11-0 gjithë qarku për Partinë Demokratike, u këthyre 11-0 për Edi Rampë, e egzageroj se nuk është 11-0. Që na doli në? Ne na doli që ke dosja e Shijakut, Abdylajt. Këto e emra që dalin, sot janë që atere. Ku thoshtaj do t'i theme Edi Ramës se të këtë t'a vërë kryetar bashkije në Shijak. Këtë jetë do t'a vëmë deputet. Fola me këtë, fola me atë, Abdylajt telefon, Nietzsche që ishën këto, këtë dinë Schopenhauri. Spaku i kishtë në kemi nëzjerë me zëdhe me figurënë. Nuk bërja si gjë. Ta një që gjithë shka kam baruar. Dhe banda tjetër. Është bërë më e forësa, jo. Një që thotë Ameta, një koordinatori krimit, ka organizu një band tjetër, rangta të qyrbes. Hikën. Po, nga sa di unë kryshë në kërkim, nuk e ka kapur qarku i të mërshëm i Spakut. Këtë hajrin, që ose s'ga bëj. Këtë altin hajrin. Po, është kërkim, nuk e kanë kapur. Dalim ke rasti Elbasanit. Sa e rështën të qarpin bandat Elbasan? A e kemi parë ne me figurë ku shpërthe e trau dhe i hikën e i policis. A e pamë në që ndodhi ditë në verë, se si rodhën gjarit 2021, 2017, nëse donin, 2009, ku ishin zjetë lokale në Elbasan. Qarë thamë gjithë në kure hoqi të Hollandë Ballën e Dirama dhe vuri Damian Gjiknurin? E mba në mënë qo, si u komentua dhe brënda Partisë Socialiste. E hoqi se ishte bërë baltë me bandët. Nuk ka telefonat ku nuk delë. Qa bënë Spaku? Spaku e nëzjetë ashti. Kur kam baru gjithë shka, dhe kur bandët nuk e kam më fuqin që kishtë. Suhel Qela ishën kërkim. E nëzjetë të soptuar? Iku dhe kjo. Qa ndodhën? Kjo dosje, nëse do në të dini ju, ta herojt e fmive tanë, ka një 2 vjetë që e ka për dosje.
dhe nuk ishë ndërmend të hapi. Por ishë bërë presion nga ta që paguajnë, taksa pagusit europian që paguajnë për spakun, ishë bërë presion sepse në ato dosi, thonë, sa ata nuk e din kush është Qazimi edhe Sueli edhe Qyno edhe kush ka dalë tjetërët. Aty figurojnë emrat të dy prokurorëve, të cilët thuat që në këtë dosje, nuk e di sa e vërtet është se spaku të mban sekret, kurse dosjet e tjera i bën publike. E vërtet është. Nuk e di, thuat që e zeza mbi të bardh, siç është ky dokument. Kanë negociuar për të liruar asete të bllokuara të Suel Çelës, si prona ashtu edhe makina. Kanë kërkuar 170.000, kanë marrë 30.000, kanë marrë 40.000 dhe nga ata që paguajnë 15.000 është dora më e lehtë. Së di, nga ata që paguajnë nga taksa pagues europian. Në çfarë të padisin për shpifjet, të japën dosjen, mos kemi shak. Kjo është gur prove. O e hapni kët dosje ose spaku është kot. Po që se nuk arrin dot hetoni as ata që keni brenda.